Thethi është një nga destinacionet më të kërkuara kur një turist i huaj planifikon Shqipërinë. Videot në internet por dhe sugjerimet e miqve po tërheqin turistët e huaj gjithnjë më shumë që të vinë në Thethi, siç është rasti i këtij çifti nga Egjipti që kanë zgjedhur të kalojnë muajin e mjaltit. My name is Sandy, his name is Andrew. Emri im është Sandy dhe ky është Andrew. Kemi ardhur në Shqipëri për të kaluar muajin e mjaltit. Më parë kemi vizituar Shkodër dhe më pas kemi ardhur këtu. Është një vend shumë i bukur, me njerëz shumë miqësor dhe ushqim të mirë. Ne jemi duke shijuar qendrimin ton këtu. Kemi parë disa video që tregonin se sa bukur dhe i qetë është ky vend dhe kjo ishte edhe arsyeja pse zgjohem Thethin për të kaluar muajin ton të mjaltit. With many natural scenes. Sebastian Strumgard, një shef kuzhine dhe Ronja Debor, gazetare nga Suedia, janë surprizuar sa po kanë bërritur në Theth. So far so good. Ne sa po kemi mbërritur këtu dhe ishim në një rrugtim mjaft interesant. Impresioni jon i parë është i mahnitshëm, po planifikonin të shkonin me pushime për 2 javë të zgjohëm Shqipërinë për shkak të kombinimit perfekt të turizmit malor dhe atij detar. I think the combination of the mountains and that we want to go to the coast. Yeah, the mix is very like that thing with the Pra, ideja që mund të bëjmë ecje në mal dhe pastaj mund të shkojmë në bregdet na ka intriguar shumë. Për Thethin kam dëgjuar nga një miku im kur i tregova se do shkoja në Shqipëri, dhe ai më tregoi një foto jashtëzakonisht panoramike pikrisht pamjen që gjendet pas nesh. Panorama photo of this view here. Më tej takohemi me Liro Estola nga Finlanda, i cili la Tiranën për të ardhur në Theth, pasi dëgjoi rastësisht për këtë vend të bukur. Yeah, I heard about Theth. Dëgjova për Thethin vetëm pak ditë më parë në një hostel kur po qëndroja në Tiranë. Ishte një djalë nga Kosova i cili më tha se nëse do të shkosh në Valbon duhet me patjetur të shkosh edhe në Theth. Kështu që realizova udhimin tim nga Valbona në Theth. Sot jam zgjuar në 6 të mëngjesit dhe kam shkuar që të shoh syrin e kaltër, një vend shumë i bukur në cilin edhe në toba pak. The blue eye where I also went to swim and it was really nice. Pavarësisht se turistët e huaj, por dhe vendosit e pëlqejnë Thethin për bukuritë natyrore që ka, malet e pafund me ushqimin dhe mikpritjen, sërish disa shërbime që mungojnë bashkë me infrastrukturën dhe rritjen e nivelit drejt një turizmi më elitar, janë një shqetësim për vetë bujtinat në Theth, por edhe miqtë të shumtë që vijnë nga e gjithë bota.